Legjenda e vetmisë e Ridvan Dibrës është libri me të cilin Shqipëria kandidon për çmimin letrar Ballkanika 2017. Subjekti i librit mbështetet në një këngë të vjetër shqiptare, ku vargjet që spikasin janë: Nana djalin ka qorrue me gjak të burrit më martue. Mbi këtë bazë shkrimtari sjell një roman për vetminë dhe hakmarrjen, ku personazhi i balës dyshon dhe vuan për vrasjen e të atit e fshehur si vetvrasje. Me një stil elegant, plot poezi, ritëm e ndjeshmëri, Bala sipas kritikës letrare nisë merr atributet e një Edipi i Hamleti modern, duke sjellë risi në personazhet e romanit shqiptar. Ridvan Dibra ka shkruar mbi 20 libra në prozë, poezi, estetike, studime letrare, por edhe është përkthyer në disa gjuhë të huaja. Romani Legjenda e vetmisë është vlerësuar me çmimin Rexhaj Surroj dhe është përkthyer në frëngjisht. Mbledhja dhe funksionimi i juristë kombëtare është bërë nga Botimet Toena si pjesë e Fundacionit Ballkanika. Antarët e juristë kanë qenë Floresha Dado, Piro Misha, Diana Çulli, Sonila Kapo dhe Preç Zogaj. Deri më tani, çmimi Ballkanika është fituar nga shkrimtarët shqiptarë si Fatos Kongoli, Ismail Kadare dhe Bashkim Shehu. Shkrimtarët pjesëmarrës të këtij edicioni në garë për çmimin Ballkanika, sipas vendeve përkatëse, janë nga Shqipëria, Bullgaria, Maqedonia, Greqia, Rumania dhe Serbia. Ballkanika është çmimi letrar më i rëndësishëm që ndahet për letërsinë ballkanike. Ngjarja e rëndësishme kulturore do të organizohet në Bukuresht të Rumanisë në datë 15 dhjetor të këtij viti.